Përshëndetje dhe ja ku jemi me java në fokus me çka pam për javën e kaluar. Dhe kaluar shënoj dhe javën e para fundit të tetorit dhe aktivitetet ishin të shumta. Ne do donim të theksonim sërish, si që kemi përmendur dhe në për video, rëndësinë që ka jeta kulturore në mbarvajtjen e një vendi dhe donim shumë që së bashku me ndihmën tuaj, të atyre që organizojnë evente si organizata apo subjekte të ndryshme, të bashkëpunonim dhe të bënim të mundur krijimin e një kalendari të qëndrueshëm të aktiviteteve, siç ne jemi munduar ta krijojmë për gjithë aktivitetet që ndodhin kudo në Shqipëri. Do të përmendim disa nga aktivitetet e javës, duke nisur me teatrin. Përgjatë kësaj javë është dhënë shfaqja Klanit të Divorcuarve me aktor kryesor Gentian Zenela, Antja Xhunga dhe Rudina Dembacaj te Holli i Teatrit të Operës dhe Baletit, ka data 19 deri në datën 24. Në teatrin Mbyllës në qytetin e Fierit ka nisur shfaqja Pacienti Dr. Freudit, një shfaqje premierë që është dhënë në datat 23 deri në datën 25. Për të vijuar me shfaqjet e tjera, siç ka qenë video performanca Kamera Obskura dhe prezantimi i librit nga Stefan Çapaliku te Liceu Artistik Jordan Misa në datën 24. Gjithashtu, në datën 24 tek Teatri Metropolit ka nisur Metrofesti, duke dhënë shfaqjen Dr. Gjil Përra, një vepër e përshtatur nga veprimtaria dhe shkrimet e Fajkonicës. Shfaqja është dhënë nga data 24 deri në datën 27. Në datat 25 deri data 27 ka qenë shfaqja Romeo dhe Julieta, një produksion i Teatrit Magjik e dhënë tek Rea në Tiranë. Gjithashtu në qytetin e Durrësit është dhënë Rruga pa emër nga data 25 deri në datën 27. Një shfaqje që ka ardhur në këtë qytet me një regjisor rumun. Sonetet e William Shakespeare rivjet në Teatrin Petro Marko në qytetin e Vlorës, ka data 25 deri në datën 27. Gjithashtu është dhënë dhe shfaqja Dashnorit me Ola Riza dhe Erion Kamen tek Qendra e Artit Agimi, gjithashtu në data 25 deri në datën 27. Nuk kanë munguar as shfaqjet për fëmijë, si është mbajtja e sekret që është dhënë te Liceu Artistik Jordan Misa në data 26 dhe 27. Ëndër apo e vërtet në qytetin e Elbasanit nga Teatri Shëtitës Çajupi, gjithashtu në këto data, dhe zgjovlla e rrugës të Teatrit Metropolit gjithashtu për gjatë fundjavës. Sa i përket filmave, ka patur shfaqje filmash të ndryshëm, siç ka qenë Kinastja në filmat feminist nga Alice Guy Blanche tek Hotspot Tirana në datën 21. Data 21 dhe 22 janë dhënë filma të shkurtër Shi e bëj filma, tek Qendra e Artit Agimi. Gjithashtu është dhënë filmi Benches of Inisherin tek Qendra Dua në qytetin e Tiranës. Në kuadër të muajit të filmit të restauruar tek Kod Kryeministri, është dhënë filmi Vdekja e Kalit në datën 22. Gjithashtu nga data 22 deri në datën 26 është mbajtur festivali ndërkombëtar i videoartit ose TIVA, që është ka patur disa lokacione, kryesisht te Galeria Nan në Tiranë apo te Qendra e Artit Agimi. Te GT Centrum është dhënë filmi Gjermane e Laha në datën 24. Gjithashtu në qytetin e Pogradecit është dhënë filmi Pikuj në data 25 deri në datën 27 te sheshi i Pallatit të Kulturës në qytetin e Pogradecit. Filmi është një nga filmat që prezanton Shqipërinë në çmimet Oscar, kështu që është film që ka një rëndësi të posaçme edhe për vendin tonë. Gjithashtu janë shfaqur disa dokumentar nga Aneta Mihali Xhiku te Kinemaja Max Velo në Laprak. Sa i përket koncerteve muzikës apo festivale, ka patur shumë dhe kanë qenë të dedikuar në fushat caktuar, kryesisht muzikë dhoma apo muzikë klasike. Data 22 është mbajtur një koncert me muzikën e Franz Listit në kuadër edhe të ditëlindjes së tij, në datën 22 te Liceu Artistik Jordan Misja. Data 22 dhe 23 është mbajtur koncerti Gjenerata Romantike te Teatri Operës dhe Baletit. Gjithashtu në datën 22 është organizuar koncert për 80 vjetorin e çlirimit të qytetit të Elbasanit te Kulla e Sahatit. Për të vijuar me koncerte apo performanca, është mbajtur performanca muzikore dhe bisedë me një grup të konsideruar erbëresh me këtë titull tek qendra e grupit ata në qytetin e Kamzës. Ka data 24 deri në datën 26 është mbajtur Jazz International Festival, që ka edicionin të disat, ku kanë ardhur grupe të ndryshme jazzi që kanë performuar në qytetin e Tiranës te Sala Black Box të Universitetit të Artëve. Në kuadër të javës kulturore amerikane është organizuar koncerti Sounds of Unity tek Piramida. Festa Ulirit është mbajtur në qytetin e Roskovec, ka patur dhe muzikë në datën 25. Nga data 25 deri në datën 27, Tok
Koncert është mbajtur tek Tidi në Vlorë, ku ka patur mbrëmje të dedikuar në muzikë live dhe gjithashtu aktivitetet e për fëmijë. Ka data 25 dhe 26 është mbajtur baleti Plaka e 10 e Gjergje Lezalis të Teatri Operës dhe Baletit, një shfaqje që rivjet një nga shfaqjet më të rëndësishme të repertorit lidhë me baletin shqiptar që rivjet sërish në skenën shqiptare. Data 26 ka nisur Cosmos Tirana Music Festival edicioni 3, që ka patur disa lokacione, ku ka nisur tek sala Ferdinand Eda pranë Radio Televizionit Shqiptar. Gjithashtu do të vijojë edhe në datat e tjera. Është bërë promovimi i CD albumit The Piano, The Balkan Piano Volume 1 nga pianisti Amir Djakovic, që është mbajtur tek Biblioteka Publike Marin Barleti në qytetin e Shkodrës. Në kuadrë të javës kulturore austriake, është mbajtur një koncert në piano nga Zamir Kabo dhe Filip Shrërde, tek sala koncertore Universitetit Arteve, një koncert që ne patëm mundësi të ndiqnim, që vinte një repertor kryesisht nga shkrues dhe kompozitor austriak, po dhe nga autorët e tjerë. Gjithashtu te Teatri Operës dhe Baletit është mbajtur koncert për 70 vite me trashëgiminë e Franco Alfanos te Teatri Operës dhe Baletit në datën 27/19. Në datën 25 është mbajtur dhe koncert nga Orkestra Simfonike e Radio Televizion Shqiptar në kuadër të tetorit të Rosë. Sa i përket ekspozitave, vijon të hapura disa ekspozita. Për gjatësave në datën 21 deri në datën 4 nëntor do t'i të hapur ekspozita koleksionit venecian në Bibliotekën Kombëtare të Shqipërisë, e cila është një ekspozitë që tregon mbi punët edhe dokumentacionin që ka kjo bibliotekë në arkivën edhe në pasurinë e saj, cila ekspozohet për publikun shqiptar. Për të vijuar me ekspozitën Rrëfimet e Endura nga Francesco Berati, e cila do t'i të hapur deri në datën 20 nëntor. E ardhmja hibrid e Durrës Bienale do t'i të hapur deri në datën 24 nëntor në qytetin e Durrësit. Ekspozita performative Shpella e Shkuar te Galeria e Arteve Digjitale në Korçë vijon të hapur deri në datën 3 nëntor. Vizit Kodheli dhe Koli Dramena të Muzeu e Fotografisë Marrëveshje në Shkodër do të vijojë të hapur deri në datën 10 nëntor. Për brenda ka Kristian Zara te Galeria e Arteve Tiranë do të hapur deri në datën 31 tetor. Viti Zero nga Gazment Leka te Galeria Fam Tiranë deri në datën 29 tetor. Tirana në Shkodër te Galeria e Arteve në Shkodër do të hapur deri në datën 30 tetor. Dhe përgjatë kësaj jave është hapur dhe ekspozita Kuaj dhe Gra nga Natasha Beka te Galeria Kalo në Tiranë do të hapur deri në datën 4 nëntor. Në datën 25 është hapur ekspozita Send Me Muse nga Rubin Kadiu te Galeria 70 në Tiranë. Kjo ekspozitë do të hapur deri në datën 24 nëntor. Sa i përket takimeve, ka patur takime të ndryshme zhvilluara në disa qytete. Është mbajtur takimi për veprën e Nine Freshit në Gjirokastër në datën 21. Është mbajtur takimi për shpëritje Rosë në qytetin e Shkodrës në datën gjithashtu 21. Është mbajtur takimi Zërat e Kulturës, Libra dhe Letërsia tek Salla Sotir Kolea te Biblioteka Kombëtare gjithashtu në datën 21. Është promovuar libri Vegetariania nga Han Kang, nga autora që morë çmimin Nobel për letërsi në datën 21 në orën 15 të kod kryeministri. Ka patur disa takime në kuadrët e tetorit të librit që janë mbajtur kryesisht tek qendra e librit dhe leximit në Tiranë. Këtë javë ka nisur java mirëseardhjes në qytetin studentë, ka patur aktivitete të ndryshme organizuar nga HBS Tirana e dedikuar për të rinjtë që jetojnë në këtë qytet studentë me mundësi të ndryshme, bashkëpunimi apo edhe argëtimi. Gjithashtu, është mbajtur një takim në kuadrë të Durrës Bienale me kuratorin Adit Epelena të Teatrë Aleksandër Mojsiu në datën 23 në orën 18. Është mbajtur një bisedë me Rudina Çupin në qytetin e Shkodrës të Biblioteka Publike Marin Barleti. Gjithashtu, ka patur disa takime, Rin Art Liber, takime Eleni Laperin për botimin për Koli Dromenon, themeluesin e artit realist shqiptar, të kotë kryeministrin në datën 25. Muzika dhe komunitetet vllau Aromune në Evropën Jugëlindore, Shtigje Njose, një diskutim i mbajtur nga Mikaela Minga, tek shtëpia antropologjisë në qytetin e Tiranës në datën 25. Gjithashtu, në kuadrin e tetorit të librit është mbajtur një takim veçantë në vargjet e Azem Shkreli tek ambasada e Kosovës.
Gjithashtu, takimi letrar Letërsia për te, një bisedë me Ridvan Dibrën dhe Andreas Dushën tek Biblioteka Marin Barletin, qytetin e Shkodrës. Gjithashtu është mbajtur dhe promovimi i librit Botiku Shqen nga Gazmend Krasnishi tek Berg Botima në datë 26, kras video performancës Kamera Obskura dhe promovimi i librit me të njëjtin titull nga Stefan Çapaliku, këtë herë te Kinema Republika në qytetin e Shkodrës. Nuk kanë munguar as Bookfesti nga Bukinisti që mbahet pranë tekut, apo dhe Manga për Adrion, një festival dedikuar letërsisë japoneze edhe mangave, po edhe letërsive të tjera patjetër, një mundësi që i është dhënë për të marrë çmime më të lira për librat tuaj të preferuar pranë Adrionit. Patjetër nuk kanë munguar as aktivitetet e jetës natës në lokale bare kudo në Shqipëri, duke nisur nga kryeqyteti për të vijuar me qytetet e tjera. Faleminderit shumë që na ndiqni. Këto janë disa nga aktivitetet më të rëndësishme që kanë ndodhur përgjatë kësaj jave. Do e ndiqni në rrjetet tona sociale. Faleminderit shumë dhe dëgjohemi në podcastet e tjera.